Kërkoni një hapësirë mediatike për të shprehur opinionin tuaj. Një hapësirë ku liria e të shprehurit është e pacunguar nga asnjë lloj trysnie. Thuaj jo fjalës së porositur. Thuaj jo prangosjes së fjalës. Bëhu pjesë e familjes Freelance. Ky është podiumi juaj. Bashkohuni në familjen Freelance, ku çdokush prej jush mund të ndajë analizat, artikujt dhe opinionet e tij. Mos hezitoni të dërgoni shkrimet tuaja pranë rubrikës tonë. Dhe shkrimet më të vlerësuara të muajit do të shpërblehen me çmime. Bëhu një freelance. Ju mirëpresim. Arbëria News, hapësira e pacunguar.